E që ndërka që të ziri, si e keni parë edhe vizitën që ka ndodhur në Prishtin, pra mi diskurtit dhe Lajçak, pak përfundimit, pak para përfundimit të mandatit të ti? Tani këto vizitat e Lajçakut, thuaj se ma shumë po bëhen, sa për të marrë ndonjë fotografi dhe për takime që nuk po prodhojnë ndonjë rezultat në teren, apo do një rezultat që vërtet do të ishte i prekshëm. Nëse bazohemi në deklaratat e Zotit Lajçak, qoftë në Prishtinë, qoftë në Beograd, thjesht janë deklarata që tashmë i kemi mësuar edhe për mend se dialogu, procesi dialogut është i rëndësishëm si për Kosovën, ashtu edhe për Serbinë, përmbushja e obligimeve që duhet të jenë qoftë për Kosovën, qoftë për Serbinë, si hapë drejt antarësimit të tyra, apo ndjekin e rrugës se integrimeve drejt bashkimit evropian. Pra nuk ka diçka ndonjë hap më konkret përpos këtyre deklaratave që bëhen nga Zoti Lajçak dhe qoftë në Prishtinë, qoftë në Beograd, por kur kjet edhe parasysh se aty po i skadon tani, po i përfundon tani mandati, janë edhe mbase dhe normale, pasi që nuk ka ndonjë hap konkret, nuk ka edhe gatishmëri qoftë nga Prishtina, qoftë nga Beogradi, për ndonjë takim në Bruxelles që do të shënonte ndonjë rezultat konkret.